Kur babai im e dha jetën duke luftuar për UÇK-n, në Shkup flitej zyrtarisht vetëm maqedonisht dhe shqiptarët jetonin si të lënë me një anë. Tashmë dëgjon shqip në për qytet, në institucione dhe i biri i tij është njëri nga 20.000 studentët shqiptarë në vend. Amaneti babait tim po kryhet.